Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари вчера во емисијата Клик Плюс рече дека работел повеќе од сите градоначалници на општините со кои раководи ДУИ. Спомна асфалтирање на улици, изградба на системот за водовод и канализација. Нук дуат крајасоем ме ни комун тë кундештари тон политик. Дуат крајасоем ме дита комунат збашко. Дита комунат че у Сеќ БДИ-а, апо и Ќеверис БДИ-а, дути крајасоем ме кто шифрат тë цилет и кеми ветëм неси Komune Gostivar. Po thënë juve si Gostivar kini shtru ma shumë asfalt, kini shtru ma shumë kanalizim, kini shtru ma shumë ujësit. Gazetari... Gjithë komuna tira, ba. Po, kësot ishtë përdu me sharu kështu për thëmë. Po, zbashku, zbashku, nuk është tira parë që dëgjoj, po... Zbashku, mblidhni gjithë. Edhe shqipni krahasoni si është me Gostivar. Ex-градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта вели дека сегашниот градоначалник не ги исполнил дадените ветувања. Кан калуар ма 3 вјет, едhe kur kalon 3 vjet edhe mandati përfundon. Edhe viti i fundit është vit para përgatitës për zgjedhje. Ky kryetar është i vetmi kryetar që s'ka pasur program. Dhe ka dalën pa program, por ka bërë premtime para zgjedhore. Edhe prej premtimeve para zgjedhore, asnjë premtim nuk e ka realizuar. Unë do t'i përmendi me radhë. Në një, ka premtuar ndërtimin e fabrikave, s'ka fabrika. Rindërtimin e fabrikave të vjetra s'është bërë. I eks-градоначалникот Бејта и актуелниот градоначалник Таравари вела дека се подготвени повторно да се кандидираат за градоначалник на Гостивар.